So good. Should that easy. Mësë gëtë, që për masë ke qëllë ki, mësë gëtë, qëtë. Ajë, darit! Të dari se shpejt. İç, iç, iç. İç ya, bravo. Vamos, el show. Dice. Dice. Mamma mia.
E una. Shpejt. E Jona. E Jona, Jona është. Bravo, futja, futja shut. Shu. İçe. Darisit, më sigot, më sigot, më sigot, qit, që ratë e nalë. Shko, shko, shko shpejt, Mohamed! Hajde mërë. Qëmi? Pas, bravo. Futja! Kjo. So good. Goal! Goal! Bravo, bravo!
Bravo, bravo. Vezi, mos mi hap syt kur t'ngajsh. Pak ma shpejt.